Përshëndetje, emisioni I radhës në Dorashka I kushtohet sigurisë ushqimore. Është një temë që ka marrë vëmendje shumë të veçantë gjatë kësaj periudhe dhe ka rëndësi pasi është ajo çfarë ne konsumojmë çdo ditë dhe çfarë sa të sigurt e kemi atë çfarë konsumojmë. Jemi me zotin Firdus Kurti, mirë se keni ardhur, është drejtori I AKU Elbasan I cili do na flasim në fakt ose sa të sigurt I kemi produktet që konsumojmë, duke nisur nga perimet, frutat, zarzavatet e tjerë, por edhe produktet shtatëzore që janë një pjesë e rëndësishme e konsumit të përditshëm. Mund të na thoni në fakt se si e keni parë situatën pas mund të themi shumë kronikave, lajmeve për përdorimin e substancave që dëmtojnë shëndetin e njerëzve? Unë së pari ju falenderoj për këtë emision. Është hera e parë që japim një opinion të tillë dhe është kënaqësi domethënë që të bisedosh për këtë temë, për arsye sepse është tema e sigurisë ushqimore, është një temë shumë e gjerë, me shumë probleme, por gjatë ditëve të fundit është agravuar pak, domethënë është ngritur në një nivel më të lartë që mbase kjo ka ardhur nga shkrimet e gazetave apo nga gazetarët të cilët nuk e kanë informacionin e dur, domethënë që mund të zmadhojnë ose hiperbolizojnë gjërat. Por situata si në gjithë Shqipërinë, po edhe në AKU Elbasanit, nga ndërgjegjësimi jonë dhe nga puna që bëjnë në përditshme, vlerësojmë që situata në AKU Elbasanit, në sigurinë ushqimore, është e kënaqshme. Por nuk do të thotë që nuk ka problematika. Problematikat janë në të gjitha sferat ku ne mbulojmë, për arsye sepse që në fillim të vitit, Autoriteti Kombëtar I Ushqimit, Dega Rajonale Elbasan në këtë rast, harton një plan inspektimi, edhe këtë plan inspektimi me gjitha subjektet e qarkut ja dërgon për miratim Ministrisë së Bujqësisë. Në AKU Elbasanit, sot për sot, aktualisht ne si institucion kontrollojmë rreth 2000 subjekte. Me trupe inspektuese që është e përbërë për 15 vetave, dhe këto të ndarë në bazë një risku, ku përveç planit të inspektimit, në krahun tjetër është plani I marrjes mostrave. Domethënë të dy këto ecin paralelisht me qëllim që ne të produktet tona, por edhe produktet të tjera që ne kemi në pikat e prodhimit, siç janë frutat e bugës, siç janë pjesa që prodhon akullore, që janë në brendësitë të qytetit apo ëmbëlsina, të jenë produkte të sigurta për konsumatorin. Por jemi në fazën në kulmin e prodhimit të produkteve bujqësore, sidomos nga serat, dhe muaj prill, maj konsiderohen të tillë. Ju I keni kontrolluar, ka një kontroll të tillë dhe sa janë të vetëdijshëm tashmë fermerët që përdorimi I tyre mund edhe t'i heqë klientët? Përgjithsisht fermerët tek ne janë të formalizuar, ato që ne kontrollojmë. Bëhet fjalë, janë fermerë që janë të pajisur me NIPT, të regjistruar, të cilët produktet e tyre I çojnë për eksport. Dhe në të gjitha rastet që ne kontrollojmë, përgjithsisht ne kontrollojmë pikat e grumbullimit të perimeve dhe aty marrim dhe mostra zyrtare dhe I dërgojmë për analizim. Analizimi I tyre bëhet në laboratorët të referencës, siç është ISUF I Tiranës, Instituti I Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, aty bëhet, bëhen analiza për mbetje të pesticideve dhe ky produkt pastaj mbrapa ikën për eksport. Por edhe fermerët e qarkut janë të interesuar që këto perime, zarzavate që këto prodhojnë të analizohen nga ana jonë. Për arsye sepse ka pasur një interes të shtuar. Ka interes të shtuar gjatë kësaj periudhe, për arsye sepse duke qenë se media ka bërë punën e vet dhe në një farë mënyrë dhe ka ngecur edhe prodhimi I tyre. Duan ta marrin si garanci, Dhe analizat që ne dërgojmë zyrtare janë garant për produktet e tyre që është I sigurt. Pastaj, ajo çfarë vërejmë, domethënë, është që produktet tona ikin jashtë dhe në asnjë rast nuk ka kthim mbrapa. Kjo tregon sepse edhe andej analizohen. Dhe duke analizuar gjërat janë korrekt dhe andej. Nuk është që kanë ngarkesë mbi normat e lejuara. Prandaj them që është dhe jam I disponuar që ta them disa herë që janë zbatuar çik gjërat. Mendojnë që janë hiperbolizuar për shkak të eksportit, të produktit të eksportit që ne kemi, apo ka lidhje me një dashakeqësi? Kjo ka lidhje me individ papërgjeshëm, sepse edhe brenda kësaj armatët madhe që themi grupit të madh fermerësh të cilët bëjnë prodhime të tilla, ka edhe individ papërgjeshëm. Që abuzojnë me këtë rast, por këto nuk janë individ që janë të paformalizuar, nuk janë të pajisur me NIP, janë individ të shkëputur, edhe si të tillë, domethënë gjejnë vend në media dhe themi që bëjmë dhe këtë gjë.
për momentin gjërat janë në standard. Mirë, ne blejmë çdo ditë produkte bujqësore dhe se si duhet I dallojmë ne, ju thoni ato që nuk janë të formalizuar, janë ata fermerët që kanë shumë pak sasi dhe që shesin në rrugë, mund të themi, si mund ta dallojmë ne një produkt që është I mirë, domethënë, është I konsumueshëm. Përgjithsisht, fermerët e formalizuar, fermerët që janë të regjistruar, prodhojnë edhe për eksport, prodhojnë edhe për prodhimin vendas. Nuk është për shembull që bëjnë veçantë për prodhimin vendas dhe veçantë për eksport. Ato bëjnë, prodhimi I tyre është në serë dhe është I njëjti prodhim. Por këto e marrin dhe dërgojnë në pikat e grumbullimit. Nga pikat e grumbullimit furnizohen subjektet tregtuese, siç janë mini marketet, supermarketet. Dhe ajo çfarë ne I këshillojmë këto individ është që këto produkte, si gjitha produktet tjera, ti marrin në këto pika tregtimi, sepse pikat e tregtimit, siç janë supermarketet, marketet ushqimore, apo tregje që janë të licencuara vetëm për tregtimin e fruta perimeve, janë tregje që kontrollohen nga ANAJON, kontrollohen nga Autoriteti Kombëtar I Ushqimit, në këtë rast nga AKU Elbasan. Në këto tregje merren mostra për analizim, sepse janë gjithmonë duke qenë se është pjesë të kontrollit, aty merren edhe mostra për analizim për mbetje pesticidesh, kështu që këto produkte që tregtohen në këto ambiente janë të sigurta. Pastaj, produktet veçanta që tregtohen në tregje të hapura, ku nuk ka kushte higjiene dhe kushtet e higjienës në këto tregje janë minimale, ato nuk garantojnë për një siguri tek konsumatori. Pra t'i blejmë te ai fshatari është pak më shumë e rrezikshme. Më shumë e rrezikshme. Mira është që të blehen në Ju si ekspert, mund na këshilloni se si ne mund t'i dallojmë produktet që vërtet është abuzuar. Për madhësi, shije, si mundet? Përgjithsisht këto nuk është që kanë një ndryshim të specifik në shije apo në madhësinë e tyre. Kjo ka të bëjë me nivelin e mbetjeve dhe nivelin e mbetjeve në këto produkte. Është I depozituar, nuk e dallojmë. Mbatet vetëm nëpërmjet analizave laboratorike. Në fakt ju keni një problem shumë të madh që nuk keni një laborator efektiv, mund të themi, në AKU Elbasan, që do të ishte shumë mirë pasi mund të analizoni edhe mostra të tjera përveç atyre që keni të planifikuara. Kjo do ishte një gjë e mirë, sepse do ishte një gjë e mirë për arsye sepse përveç në analizave zyrtare që ne bëjmë, dhe siç thash I marrim nëpër pikat e grumbullimit në tregjet e hapura apo në individ të veçantë që merren me grumbullimin e fruta perimeve, vetë fermerët do kishin mundësi që analizat e tyre të autokontrollit I bëshin në këtë laborator. Që nga viti 2014 e këtej laboratori tek ne nuk është funksional. Ju jeni drejtori rajonale? Po jemi drejtori rajonale, po laboratori nuk është funksional për arsye sepse me urdhër të ministrit të atëhershëm, domethënë u bë shkurtim I personelit, erdhi një organik tjetër, pajisjet ishin aty dhe janë akoma. Dhe ne analizat tona I bëjmë në Tiranë, në Institutin Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, ose në laboratorin rajonal Durrës, ku me atë kemi lidhur edhe kontratë për t'i bërë. Po është fatkeqësim fakt se keni një godinë të re, keni infrastrukturën e duhur dhe s'keni personel? Kjo nuk është në vlerësinë tuaj, po e keni kërkuar këtë gjë? Mendohet që laboratorët rajonal, laboratorët janë fuqizuar laboratorët rajonal, sidomos laboratorët janë në afërsi të pikave kufitare. Durrës, Korç, Vlorë, që kanë pika kufitare, po ashtu është fuqizuar dhe laboratori I Tiranës dhe aty janë përqendruar të gjitha analizat. I bie që Elbasani mos ketë investim të tillë të ardhme për shkak të këtij rajonalizimi. Mendoj që për momentin nuk kemi të ardhme që laboratori të jetë funksional në Elbasan. Megjithëse I ka gjitha mundësitë dhe mjafton vetëm mundësitë janë thjesht pjesa e personelit, pjesa e personelit. Një problem tjetër që ne në fakt e kemi hasur dhe që shpesh dhe diskutojmë janë produktet shtatëzore. Domethënë ju keni dhe një kontroll të produkteve shtatëzore që si e shtrini këtë kontroll? Produktet shtatëzore janë pika kryesore e punës tonë e inspektimeve, për arsye sepse konsiderohen stabilimentet e prodhimit të tyre dhe stabilimentet që merren me administrimin e këtyre produkteve, kategorizohen tek ne si stabilimente me rrezik të lartë. Edhe si të tillë kanë një frekuencë kontrolli më të madhe nga AKU Elbasan, ashtu nga gjithë edhe nga AKU qendrore. Dhe synimi është që produktet shtatëzor të ruhen në kërkesat që kërkon produkti,
Po ashtu edhe tregtimi i tyre tjetë në brenda normave, duke respektuar afatet e prodhimit dhe skadimit në etiketë. Por edhe përdorimi, edhe materialet që përdoren, domethënë lëndën e parë, lëndët e tjera. Për këtë arsye, domethënë, ne çdo vit kemi një plan monitorimi, përveç ato që bëjmë inspektim më të shtuar dhe marrim mostra dhe i dërgojmë për analizim për ngarkesë bakteriale, çdo vit ne kemi një plan monitorimi, i cili na vjen nga Ministria apo nga Drejtoria Qendrore, ku bëjmë kontroll për ngarkesë bakteriale tek lënda e parë, që është qumshi i papërpunuar, po këtu bëhet si për qelizat somatike, për ngarkesë bakteriale, bëhet për prani antibiotikësh, sepse kjo është shumë e rëndësishme, sepse qumshi mbledhet nga fermerë të ndryshëm dhe ka fermerë që edhe mund të abuzojnë, domethënë me lëndën e parë, me produktin që prodhohet nga kafshët, duke i mjekuar në një kohë që Është e vërtetë që nëse përdoret antibiotik për kafshët, atëherë qumshi nuk duhet përdoret paktën për 2 javë, apo për 10 ditë deri në 2 javë, apo ajo është e shkruar në çdo produkt mjekësor, çdo medikament e ka të shkruar për ditët që qumshi nuk duhet përdoret, kohën e ka të cilësuar aty, nga 2 javë deri në 3 javë, që deri në 1 muaj që mund të shkojë domthonë tek produkti i mish. Gjatë asaj periudhe, fermieri është i detyruar paktën për 1 javë, ai sa është e shkruar në etiketë, nuk duhet që këtë ta dorëzoj tek pika e grumbullimit, sepse jo vetëm që prish qumshin tjetër, domethënë sasinë e qumshit që grumbullohet, por ky është shumë i dëmshëm për konsumatorin, se krijon efekte të dëmshme në shëndetin e tij, duke filluar që nga antibiotiko-rezistenca, pastaj gjithë pasojat tjera që janë në vazhdimsi. Po, dashi pa dashi merr antibiotikun e gabuar. Merr një antibiotik që merr pa dashi, që ti nuk e ke të domosdoshëm për ta marrë. Shumica në fakt e konsumatorëve të qumshit vazhdojnë ta marrin këtë produkt nëpërmjet blerjeve individuale, mund të themi. Bidonave të plastikës që përdoren shpesh e tjerë. Ju e këshilloni këtë, apo normalisht jo për shkak të materialeve që përdoren? Me ligj, dhe ajo çfarë ne këshillojmë është që konsumatori do të marrë produktin qumësht në pikat e tregtimit që tjetë i pasterizuar dhe i etiketuar. Domethënë, në rast se ka ato 2 element, ky normalisht që prodhohet nga një stabiliment. Në asnjë mënyrë ne nuk e promovojmë që të merret tek individ, tek fermer, të cilët e shesin me bidona. Kjo është një përgjegjësi personale që e merr personi. Ne në bazë ligjit nuk e rekomandojmë dhe është ndaluar që qumshi të trajtohet në këtë formë, sepse është një lëndë shumë delikate, domethënë është një produkt aq sa i mirë, po ka dhe problematikat e tij, për arsye sepse ky si produkt i ruan cilësitë e tij, vetitë e tij për 2 orë, 3 orë maksimumi, pastaj mas kësaj periudhe ky produkt bëhet shumë i dëmshëm sepse merr ngarkesë bakteriale, edhe qoftë edhe duke ndejur. Pra, nëse nuk zihet, në rast se ky nuk pasterizohet mas 3 orëve ose nuk përpunohet brenda 4 orëve, ky produkt merr ngarkesë bakteriale dhe është i pakonsumueshëm për konsumatorin. Pra, këtë duhet ta dinë mirë, besoj, gjithë konsumatorët, po edhe nuk e dinë, se normalisht ne jetojmë në një vend që kemi edhe pak informacion. Problematikat tona edhe ne masë si institucion, prandaj të falenderoj që fillim të emisionit, që emisionet të tilla duhet bëhen her pas here, që konsumatori të marrë informacion për të gjitha produktet, se si ti përdori, kohën e ruajtjes së tyre, mënyrën se si do t'i ruaj në frigorifer apo në shtëpi, dhe të respektoj datat e skadencës që janë në etiketë. Qoftë dhe kur shkon në supermarket, nuk i kushton gjë që për produktin që blen të shikoj se ky produkt është në afatet e përdorimit apo jashtë afateve të përdorimit. Edhe për këtë gjë, në rast se ky produkt nuk është në afatet e përdorimit, bëj një telefonat. Edhe thotë që zotni, ky është produkti që unë e kam marrë në këtë vend, edhe që për mendimin tim është i dëmshëm sepse ka është jashtë afateve të përdorimit. Por ne këto e kemi të pakta si telefonata, si denoncime, nuk ka reagim konsumator. Nuk ka reagim ke info AKU për shembull, që është gjithmonë i hapur, mund të shkruhet që në filan vend unë kam gjetur këtë produkt. Mendohet që nuk dëgjohet zëri apo njerëzit janë të pandërgjegjësuar, se vështirësi në produkte të gjithë kemi hasur në fund fare. Por mendoj që jo se nuk dëgjohet zëri i tyre, por njerëzit i anashkalojnë disa gjëra, mbas edhe me dashje i anashkalojnë duke mos i dhënë shumë rëndësi. Po ky është një produkt i përditshëm.
Që ky jo vetëm që të bën ndikon ke shëndeti i vetë personit, po edhe tek fëmijës, ke gjithë pjesa e familjes. Kështu që në rast se do të japi helmim, do shkatrohet gjithë problematika e ditës në familje. Kështu që patjetër që ky do të bëjë informacion, do të japi informacion, të shkruajë dy rrjeshta që AKU-ja qendrore ne na vën direkt në dispozicion emailin në kohë. Një ndër problematikat që ne kemi hasur dhe kemi dëgjuar është përdorimi i vajit të palmës, që është bërë në fakt një çështje shqetësuese, unë të themi, dhe varet nga sasia etj, por edhe përdorimi i elementeve të tjerë tek baxhot për prodhimin e djathit, nën produkteve të tjera të bulmetit apo jo. Si e shikoni ju situatën në këtë drejtim? Ajo çfarë parashikon ligji është që qumshi nuk do të ketë shtesa gjatë prodhimit të tij, domethënë. Thjesht nga qumshi të prodhohen produkte të sigurta, siç janë djathi, gjiza, gjalpi, por pa patur shtesa. Në rast se një prodhues dëshiron që në produktet e tij të ketë shtesa të tjera, siç është milli i qumshit, vaji i palmës, nisë shteja, duhet që këto shtesa t'i deklarojnë në etiketë që cila miratohet nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit. Do më thënë, subjekti deklaron në etiketë që unë përveç produktit të qumësht, këtij produkti kam shtuar disa shtesa të tjera ushqimore, sepse këto shtesa si vaji i palmës, si nisë shteja apo qumshi i pluhur nuk janë të dëmshëm për organizmin. Këto duhet të cilësohen në etiketë, që konsumatorit ketë informacion, ky djath është me nisë shte, ka një çmim tjetër. Konsumatori, unë si konsumator e blej ose nuk e blej, do ta gjykoj vetë. Kurse në rast ndryshe, edhe vaji i palmës, në rast se këto nuk bëhen, këto futen ke falsifikimet. Edhe ne her pas here me plane monitorimi apo me plane inspektimi të rregullta, kemi vazhduar javën e parë, po vazhdojmë përsëri edhe këtë javë, po bëjmë inspektime të rregullta për 2-3 nga këto element, si vaji i palmës, ashtu për millin e qumshit, që këto të mos jenë prezente pjesë e se vështirësisht ta deklarojnë në etiketa, domethënë sidomos për produktet sa i përket nën produkteve të bulmetit. Por unë do të ndalesha pak tek gjobat. Gjoba duket një element ndryshkimi, por në fakt është edhe një element sensibilizimi që mos ta abuzohet me ushqimet. Si keni shkuar në këtë drejtim? Ne kemi qenë të kujdesshëm, nuk është në prioriteti punës tonë nuk është direkt gjoba, masi pjesa e punës tonë edhe në bazë ligjit të inspektimit është pjesa e këshillimit fillimisht, dhe lënia e detyrave, dhe pastaj mrapa do shkojmë deri edhe marrja masave administrative, siç në këtë rast siç është gjoba. Viti 2018 ka qenë një vit i mbushur me goxha problematika, edhe ne si institucion kemi vendosur edhe goxha gjoba në këtë. Plus pastaj kemi lënë edhe paralajmërime. Bëhet fjalë ne kemi vendosur rreth 120 gjoba me rreth 20 milion lekë të reja, domethënë këtë të gjitha subjektet. Po ashtu kemi vendosur për vitin e kaluar ke 540 masa administrative paralajmërim. 100 subjekte kemi mbyllur, se kemi po në bazë ligjit kanë pas shkelje. Këto kanë erdhur gjithmonë si masë ekstreme, kur subjekti nuk ka realizuar të detyrat që kemi lënë ne, nuk ka reaguar ndaj trupave inspektuese për detyrat që ato kanë lënë. Por ne nuk e quajmë si pjesë kryesore të punës tonë të gjobës. Ne kemi pjesë punës tonë, kemi këshillimin, pezullimin e aktivitetit të mijëhershëm në rast se subjekti kapet në flagrancë duke abuzuar, siç janë për shembull pjesat e dyqaneve të mishit, ka qenë një problematik shumë e madhe. Abuzojnë me abuzuar me therrjet të kafshëve dhe aty kemi pasur goxha problematika. Unë mendoj që është stabilizuar në qark. Kemi 2-3 problematika në ato vende. 2-3 tregje të hapur, do tregje të hapur nuk do të therrja kafshëve, nuk do therrja kafshëve, por ato therren drejt janë në thertore, si në Elbasan I por kemi vende që edhe nuk kemi thertore dhe aty kemi pak vështirësi, por themi që edhe aty. Bashki që s'kan thertore aktualisht, kush janë do? Më problematike që ne kemi hasur edhe që hasur problematika dhe kemi marrë masë administrative gjop, konfiskim produkti, ka qenë Bashkia Gramshe dhe Pranjasi. Kurse pjesa tjetër pastaj ka qenë më ndryshe, sepse duke qenë se janë afër qendrave urbane, thertoret këtu e kanë kapacitetin për t'i plotësuar edhe ato, por situata kur të shkojnë, po këto thertore kontrollohen, besoj, dhe edhe mishi është i kontrolluar nëpërmjet këtyre thertoreve.
Klientët duhet shikojnë atë vulën e famshme të AKU-s në mish apo thertorët apo të thertoreve. Thertorët kontrollohen si ndërtesë për kushtet e higjienës nga inspektorët e AKU-s, si ndërtesë me kushtet e higjienës. Kurse mishi kontrollohet nga veterinerët e bashkisë. Edhe në mish është vula e veterinerit të bashkisë. Bashkë me certifikatën veterinare që lëshohet nga kjo strukturë. Gjithashtu dhe bashkia nuk ka një laborator të vetin, por kontrollet i bën gjithashtu nëse bën të tilla. Kontrollin e mishit, kontrollin edhe qoftë kur bën ne kontroll, edhe për të marrë analiza i bëjmë ne, domethënë. Thjesht ne i marrim mostrat, i dërgojmë. Nëse ato e kërkon, bashkia e kërkon, ju veproni. Bashkia ka për detyrë thjesht të bëj kontrollin fizik të kafshës para therjes, gjatë therjes edhe derisa del produkt mish. Cilësinë e kontrolloni ju? Ne kontrollojmë pjesën e ngarkesës bakteriale, në rast se subjekti, thertoria, i plotson kushtet e higjienës në total, në rast se mishi që prodhohet është i pastër, ka ngarkesë bakteriale, veterineri i bashkisë i plotson kushtet, kriteret ligjore, duhet të jetë me veshje pune, me doreza, me libret shëndetësore, po ashtu të gjithë subjekti, sepse në rast se ka shkelje të tilla. Therja bëhet në kushte standarde higjiene. Se në rast se ka, domethënë, shkelje të tilla, AKU-ja ka për kompetencë të marrë masa administrative dhe drejt veterinerit në rast se ky abuzon me ligjin. Mund ta dim fushat ku ka pasur më shumë gjoba dhe që ne duhet kemi më shumë kujdes. Po, për vitin e kaluar më shumë gjoba ka pasur në 2 drejtime, më shumë ka qenë në pikat e tregtimit mishit dhe thertoret dhe në Baxho. Në Baxho. Në Baxho, në pjesën e proponimit të qumshit. Higjienës? Bëhet fjalë për pjesë higjiene, për produkt që ka dalë me norma ngarkesë bakteriale mbi normë. Edhe në këto raste është marrë masa, është vendosur gjoba, është konfiskuar produkti. Për shembull, mund të them që gjatë vitit kaluar, vetëm në dyqanet e mishit të AKU Elbasanit janë konfiskuar dhe janë asjesuar rreth 1.5 ton mish i freskët. Është një sasi goxha e madhe, domethënë përveç sasisë tjetër, pastaj rasteve të tjera që ne kemi goxha bllokime, por në të rastet e bllokimeve marrim analiza. Në rast se produkti del rregull, krijohet mundësia që E keni infrastrukturën që analizat bëhen shumë shpesh nëpërmjet këtyre laboratoreve apo keni planifikim? Kemi planifikim. Ashtu siç kemi planifikimin siç thash për inspektimet, ne kemi planifikim ujor edhe për analizat. Planifikimi korespondon dhe me pjesën e inspektimit. Se në procedurën e inspektimit, një nga hallkat e procedurës së inspektimit është marrja e mostrave për analizë. Por në fillim të vitit, ashtu siç miratohet plani i punës për inspektim, miratohet dhe plani i punës për marrjen e mostrave. Edhe kështu që ne jemi detyruar që këtë plan mostrash ta zbatojmë. Disa gjëra kanë lëvizur për marrë në pjesën e ushqimit. Përveç laboratorit që nuk funksionon. Që është fatkeqësi të kesh një laborator në Elbasan dhe mos funksionoj. Në fakt, jemi në prag të stinës së verës, jemi në muajin maj, stinë e nxehtë na pret, temperaturat fillojnë të rriten pak nga java tjetër, dhe do të kemi shumë punë sa i përket kontrolleve. Kemi pasur probleme në restorante, etj. Si e organizoni ju dhe menaxhoni punën në këtë drejtim? Për pjesën e kësaj periudhe, autoriteti kombëtar i ushqimit, se unë jam për një periudhë disa vjeçare që punoj aty, ka një kulturë në pjesën e organizimit të punës, edhe i paraprin edhe kësaj situate, duhet të them si në stinën e verës, ashtu në pjesën e festave fund vitit, nga drejtoria renale jon, po dhe me kërkesë të drejtorisë qendrore bëhet një plan i veçantë inspektimi. Ky plan i veçantë inspektimi që është mbi planin e punës, mbi planin vjetor të miratuar, konsiston në subjekte të cilat janë frekuentuar më shumë nga vizitor, nga turist, jo vetëm të huaj, por shqiptar që në përpika që janë në periferi, në zona turistike. Pika turistike, edhe ne kemi evidentuar, kemi bërë një plan pune, dhe që me 15 majt deri në 15 shtator ka një shtrirje ky plan pune për të realizuar. Dhe domethënë është një frekuencë kontrolli më e madhe në këtë kohë, domethënë në këto subjekte. Sepse mendojmë që janë subjekte që kanë një risk më të lartë, sepse edhe aty konsumohet më shumë ushqim, edhe frekuentimi është më i madh nga ana vizitorëve. Domethënë do të ne jemi detyruar që të shtojmë numrin e inspektimeve. Na pret një verë me kontrolle dhe shpresojmë që të kemi produkte më të kontrolluara. Unë do t'ju bëja një pyetje shumë të drejtë për drejtë, ndoshta pa Dorashka. Ju vetë ku i bleni produktet tuaja? Domethënë që konsumoni në familje, inspektorët vetë ku i blenë, ta dim edhe ne. Ne i blejmë në supermarket.
Në supermarket? Në supermarket janë produktet më të sigurta. Se ne mundohemi t'i zgjedhim më shumë në tregje të tilla që na duken më bio, themi na, ëh? Po ne kemi shansin që Shqipëria ka pak importe frutash, domethënë shumica bio janë, por këto kontrollohen, siç ta thash më sipër në pjesën e parë të intervistës, që merren nga pikat e grumbullimit të frutaperimeve, po ashtu edhe pjesa e produkteve origjinale merren në stabilimente të licencuara nga ana jonë. Kështu që më sigurt. I Baxhës është më i sigurt produkti i Baxhës, djathi e tjerë që marrim ne, sepse ju i kontrolloni, të shpresojmë. Është më i sigurt. Dhe po kështu produktet bujqësore që merrni, perimet. Ka një logjik të pastër, domethënë sepse aty ku ne kontrollojmë, siç është për shembull një produkt morgjisazor siç është Baxha, po them një element, qumshi. Qumshi kalon një proces pasterizimi, me temperaturë, ngroje, që eliminon të gjithë ngarkesat bakteriale. Kurse një produkt që vjen nga një fshatar, që ka lidhje drejt për drejt ka drejt për drejt me një individ, nuk të jep shumë siguri, nuk të jep shumë siguri në konsumim. Kështu që ky produkt i Baxhës merret nga supermarketet, sepse është i etiketuar. Po konservantët që përdoren, se na ka dalë edhe stresi i konservantëve tash. Për qumshtin përdoren konservantë, se ne themi kolsi nuk na prishet, për shembull, kollaj ai që e blejmë në supermarket, ose qumshti nuk prishet kollaj siç ndodh me qumshtin tradicional. Konservantët janë një risk për shëndetin, apo jo? Në rast se ato përdoren jashtë normave të lejuara, normalisht edhe ato kanë pjesën e riskut, por i kontrolloni edhe konservantët, apo të gjithë produktet që ka brenda? Ne, kur marrim mostrën, e dërgojmë për analiza në institut, i kontrollojmë për të patë gjithë pjesën fiziko-kimike, se çfarë ka brenda, po ashtu edhe për pjesën bakteriologjike, domethënë ngarkesë bakteriologjike. Kështu që deri tani ne nuk na kanë rezultuar me problematika kjo pjesa e këtyre stabilimenteve që kemi në qarkun e Elbasanit, për arsye sepse ne nuk është që kemi në qark stabilimente prodhuese shumë të mëdha, që ka një gamë të madhe dhe që furnizojnë pothuajse shumë stabilimenta, po këto që kemi kemi të kontrolluara. Po që janë të kontrolluara, sepse këtu ushqehen edhe fëmijët e kopsheve, edhe të qerdheve, si në Elbasan, në Librazhe, në Prenjas, edhe gjithë qarkun. Kështu që deri tani nuk kemi pasur problematika me pjesën e sigurisë ushqimore, nuk kemi patur asnjë lloj problematike. Ne të falenderojmë sepse vërtet bëm një bisedë interesante, besoj se gjithë konsumatorët kanë një interes të shtuar sa i përket produkteve që konsumojnë çdo ditë. Janë bërë më të frikësuar në fakt kur flitet për hormone, për pesticide, për nitrate të përdorura më shumë se sa duhet, për antibiotik, ose po shpresojmë vërtet që kjo tjetë edhe një lloj zhurme që bëhet kundër produktit vendas, dhe mos jetë aq shumë i vërtet sa është përfolur. Siç edhe ju sugjeroi drejtori i AKU-s, shpresoj që produktet t'i bleni në vende që janë më të sigurta. Shumë faleminderit për bisedën. Faleminderit për jush, do ishte kënaqësi domosdoshmë që ishim në këtë emision. Do i bëj thirrje edhe një herë konsumatorit që siç e thash edhe më lart, të blejnë në vende që janë të miratuara, të kontrolluara nga ana jonë. Gjithashtu një bashkëpunim më i gjerë me ta, që ne të njoftohemi për raste ku kanë problematika, po ashtu një bashkëpunim do ishte mirë, domosdoshmë që të ishte edhe me gjithë pushtetin vendor, sepse aty janë dhe tregjet e hapura, ka dhe problematika sa të duash, domethënë në këtë sens. Por një marrëveshje, domethënë një bashkëpunim i tillë midis konsumatorit dhe strukturave të AKU-s, do ishte gjëja më e mirë për të arritur një siguri sa më të lartë ushqimore në qark. Ndiqni intervistat dhe rikthehemi. Është ulur shitja e produkteve nga pesticidet? Ka rënë çmimi, por mundohemi t'i marrim sa më parë, sa më shumë bio. Ka rënë shitja dhe do të marrin masa për keser. Ka rënë shitja? Ka rënë. Për cilat produkte kryesisht? Për gjitha produktet. Si janë qytetarët në zgjedhjen e produkteve? Blerja është ulur, goxha, nga dita që ditë vetëm bie çmimet, bie klientët. A keni frikë që të blini produkte? Po frikë kemi, po çon pa. Do hap. Ku do vëmë? Do marrim gjitha duhen. Por zgjedh sa dush ti menan. Ata janë gjithë, ma nuk e ku vedor. Kupton? Janë gjithë skarça, po ne s'kemi ç't bëjmë da ham, populli shkret, e ne do mori ashi detyruar të mori ç't s'ban. Keni frikë? Po frikemi, po, si pas mundësisë, edhe u besojmë, po frika është. Mendoni se ka... Edhe mundet, përderisa kur e kafshon domatën është shumë e fortë,
Të kohët e fundit janë shtuar produktet me hormone. Ju a keni frikë të bëni blerje? Aq frikë kemi gotë sa nuk e guxojnë dot ta hanë në shtëpi. Mendohemi për jetën, më tepër mendohemi për këtë se na Zoti. Zoti e ka kurdisur që ke lindur do vdeç. Po të vdeç vetëm na njerëzit që duan pasurohen me të gjitha forcat e veta, po dëmtojnë praktësitë apo pjesëtarët e familjes. Po ju si e bëni zgjedhjen e produkteve? Po çfarë bëjmë ja, gjoma sigurisht marrim si me të njohur, ka raste që marrim shtëpi dhe nuk i ham fare, i hedhim. I bëjmë ekonomisë tonë, thaj edhe të tjerëvet. Unë nuk e di. Edhe nuk e di çfarë shpresojmë. Ikëm neve, se unë jam 75 vjeçe, po më tepër po mendojmë për të ardhmen, për brezat, për niprit, për mesat. Unë jam bërë 20 herë gjyshe, edhe 5 herë stërgjyshe, kur i shoh fëmijët më vjen shumë keq. Nuk është vetëm këtu te produktet, po është edhe te gatimi të lokaleve. Sidomos atje ku bojnë ato sufllaqe, gjëra, esene, gjitha, janë krejt të gjitha pa analiza. Do të thush ti pse ku e njeftin, duket shija që futet në gojë në. Që është falso, është e përpunuar me diçka tjetër, për ta marrë, për ta gënjur njerëzit, se njerëzit do hanë, punojnë, jetojnë, nuk ja pret, ka njerëz që nuk gatojnë dot në shtëpi. Janë të lidhur, ose janë vetëm, burrat ose janë gratë vetëm. Prandaj të keqen ne i lutemi shtetit vojnë dorën zemër. Pasi ndoqëm këtë grup intervistash, mund të kuptojmë shumë mirë që frika ekziston dhe ka një stepje të konsumatorit rreth produkteve, sidomos atyre perimeve dhe zarzavateve. Shpresojmë që na ke ndjekur në bisedën tonë dhe të konsumojmë produkte të vendit, të stinës, që janë më të mira dhe nuk kanë elemente të tillë të shtuar të dëmshëm. Urojmë ta ndiqni në emisione të tjera. Faleminderit.